Fitoria e kombëtares shqiptare të futbollit me Armeninë ishte një arsye mirë që në mjaft shkollat e kryqytetit të mos zhvillohej mësim. Oborret e disa prej institucioneve të arsimit janë mbushur që në mëngjes nga brohuritjet për fitore dhe gradualisht klasat janë zbrazur për të shpërngulur në vatrat e festës në Tiranë. A ke qenë shkollë sot? Jo, nuk ishim si. Do festonim për fitoren e kombëtares. Ka qenë ditë pushimi sot? Po. Shu ka vendosur shkolla? Po, kështu na kanë thënë. A keni për mësim sot? Jo. Pse? Për fest. Kështu ka që do a bëni pushim sot? Mësuesët. E gjithë shkolla ka qenë pushim? Po. Aktivitet. Aktivitet në kuadër të kujt? Fitoren e Shqipërisë kundër Armenisë. Po, ishte do me thënë në dëshirën tonë, kishim dëshirë të festonë. Kuqezi! Oe! Oe! Kuqezi! Oe! Burimet zyrtare të Ministrisë Arsimit dhe Sportit bëjnë të ditur se është rënë dakord me drejtoritë arsimore në rrugë verbale që nxënësit të festojnë fitoren e kombëtares dhe se orët e mësimit të ditës së hënë do të zëvendësohen përgjatë javës. Por jo të gjitha shkollat ishin në gatishmëri me dakordsinë e dy institucioneve shtetërore. Pasi mjaft prej tyre, vijuan mësimi normalisht.